Në kuadër të projektit rajonit Lidhse është duke u përgatitur propozim studimi për gjelbrimin dhe pyllëzimin e zonës urbane në Gostivar. Projekti implementohet nga Komuna e Gostivarit, Komuna e Vitis, Kosovë dhe iniciativës për perspektivë europiane, i financuar nga Bashkimi Evropian përmes programit ndërkufjetar IPA 2 Maqedonia e Veriut, Kosovë. Për këtë qëllim, sot u zhvillua një diskutim publik ku të ftuar ishin këshilltar komunal, përfaqësues nga Komuna e Gostivarit, sektori i urbanizmit, përfaqësues të sektorit të mjedisit jetësor, nga sektori për investime dhe zhvillim, organizatat jo qeveritare në fushën e mbrojtjes së mjedisit si dhe qytetarë të interesuar. Ky studim do të paraqesë një kornizë të qartë rreth asaj se ku do të mund të gjelbrohet dhe pyllëzohet qyteti, tha përfaqësuesi i sektorit për zhvillim dhe investime në Komunën e Gostivarit, Dashmir Osmani. Ky studim, do të paraqesë një nga kornizat se ku do mundemi në të ardhmen si Komunë e Gostivarit, përveç infrastrukturës që gjithkohon kemi projekte të infrastrukturës, asfaltime të rrugëve. Kjo është një studim i veçantë, specifik në të kuptimin se do të mbulojë domethënë pjesët për gjelbrim që do të kemi në Komunën e Gostivarit dhe pyllëzimin e territorit të Komunës së Gostivarit. Është një studim që rrallë komuna në Maqedoni e kanë. Komuna e Gostivarit i bashkangjitet domethënë komunës së Ohrit dhe Shkupit, me sa kam informata deri më tani, kanë studime të këtilla. Me ekspertët që kemi angazhuar, besoj se do të kemi një studim të mirëfill me çka në të ardhmen Komuna e Gostivarit do të mund të planifikojë investimet rreth gjelbrimit dhe pyllëzimit të Komunës së Gostivarit. Në cilësitë e ekspertit i angazhuar në projekt është edhe Jani Makraduli, i cili sot solli disa detaje nga ajo që përmban studimi. Theksoi se në Gostivar ka shumë aktivitete për sa i përket mbrojtjes së ambientit dhe është një nga komunat e rralla që është shumë e angazhuar në këtë drejtim. Studimi me pak fjalë, theksoi ai, ka për synim sjelljen e natyrës dhe gjelbrimit në qytet. Ono što sodrži studijata se prvo delo. Ajo që përmban studimi janë shtigjet e gëmësorëve për skajlumit Vardar. Park i ri me kënd lojrash multifunksionale, por anketat tregojnë se qytetarët më së shumti ankohen nga një zhvillim i shpejt urban e në anën tjetër mungesë të drunjve dhe gjelbrimit. Sheshi duhet të gjelbrohet, pra ka edhe disa hapësira që rekomandojnë vetë qytetarët, si ajo rreth stacionit të autobusave. Strategjia sugjeron edhe gjelbrimin e disa shkollave fillore dhe të mesme, si dhe hapësirën përreth spitalit, duke krijuar nga një shtek mbrojtës rreth tyre. Studimi përfshin fillimisht lokacionet prioritare që zgjedhin qytetarët, por ai ndjek edhe aktualitetet moderne dhe ajo është si ta sjellim natyrën në qytet, të investohet në çati të gjelbra, në mure të gjelbra dhe në fund mikroferma ku do të kishte gjallësa të ndryshme. Ky studim paraqet një bazë të mirë, ndërsa komuna do duhet ta ndjek, është shprehur Makraduli. Kujtojmë se kohë më parë, Komuna e Gostivarit është bërë edhe pjesë e IPA projektit regional Adrion me titull Natyret, i cili ka për qëllim mbrojtjen e ambientit jetësor, pastaj masat dhe krijimin e politikave lokale në drejtim të zbutjes së ndikimeve nga ndryshimet klimatike dhe planet lokale për vërshimet dhe fatkeqësitë e tjera natyrore.